vazhdojnë të jene me pas ditë në tribun, tashmë është koha biseda së dytë, biseda dytë do tjetë me relaxu, se besë që shumë nga ju tashmë i këni shijuar ndajat e mirat, My Festi që mbohen tashmë për 10 vjetë radhaze dhe shënojnë edicionin e 10 dhe jubilar në fakt. Kam tëftuar Fisnik Zymi, njëri prej ambasadorve të Bambu Festit. Përshëndetje mirë se erdhe, Fisim. Përshëndetje Mirjet, faleminderit shumë për ftesën edhe për hapësirën që na lejoni për me shpalos diçka të bukur që kam ndodhur në Ulqin nga data 27 prill deri me datën 1 maj. Besoj që jeni gati tashmë për këtë event, ja keni marrë dorën e organizimit dhe për atë arsye keni jetuar 10 vjet deri tani. Po, e vërtet. Para se të filloj me shpalos gjithë eventin se për çfarë kemi ardhur me fol, du mi falenderu shumë ekipën e vitit kaluar ku jemi kohën dikon për 50 veta edhe ka shku diçka jashtëzakonisht shumë e mirë. Festivali, u kohën dhe më thonë festival 4 ditor, ku prishmërit kanë qenë definitivisht shumë të mira, por faktin a ka gëzu që gjithë atë organizem që kemi bo vitin e kaluar, na u ka shpërbly me dikon ofër 5-6.000 veta të cilët kanë qenë, edhe për ato 4 ditë sa ka qenë festivali, definitivisht kom pa njerëz të mirë, njerëz pozitiv, ku shpresoj që edhe këtë vit kanë me kon për sëri. E që kanë duhet me ata të cilë nuk kanë pushim, shumë për 27-it? Po, është problemi... Cilën dhe të mundë me shrytëzu? Po, ideja është që me lidhë vikendin, përshkak se 27 dhe një maj vjen dikon ofër 4 ditë kam e qenë festivali, të gjitha këto i kemi organizu, sepse tregova që jemi një ekip bagi gjigante, edhe si që të këti që ja këna morë dorën, sepse 10 vjetë janë shumë dojë. Nuk është letë, për me muajt një farë dhe organizim. Dhe shdo erë unë besoj duhet me pru dishka risi për me i tërheke dhe vizitorë. Po, pikrështë është edhe kjo mirjet, përshkak se me qenës është 10 vjetori, për këto 4 ditë dhe t'janë 20 DJ. Por 2 DJ që do t'jenë më kryesor, do t'jetë Sam Thomason që është nga Bruxelli, është një DJ që ka performu në festivalit ndryshme bëtrore, por ka performu edhe ato në festivalin e Tomorrowland, që është festivali më i madhë muzikës elektronike. Që sa ku e keni rezervu? Po, është ekipa që është marrë me pjesën e bookingit të DJ-ave. Sigurisht që muaj më parë ka fillu që të njësë edhe organizimi, sepse të këta DJ-at e kanë edhe pak një procedurë, sepse kanë edhe këta kërëfekte dhe vjeta që i lypin kushtet, i lypin zërimin matë sofistikume, miksetat matë sofistikume, por që që është e mira e gjithë një festivali është që të gjithë DJ-at vendorë që janë në Prishtinë i kemi grumbullu edhe për këto 4 ditë se qëfar dhe ndodhë në Bambu, në My Fest në Ulqin dhe tjetë po me në një prallë vërtej, sepse është 10 vjetori e në këtë 10 vjetor kemi mendu që një skenë më konë edhe ma gjigande se sa vitit kalimë. Por edhe e keni kombinua zhëndrat e muzikës, nuk do të kejtë vetëm DJ, për gjitha shijet do të kejtë. Pikrësht, po, pikrësht edhe të muzika, kur dalëm, kom qef me full ma lezëm, sepse më pëlqen muzika shumë. Edhe për këtë arsye i kemi marrë të gjithë DJ-at, gjitha zhëndrave, sepse njerës të marrë parasysh që vinë të lojët ndryshëm, moshat ndryshëm, edhe sigurisht që kam e pasë dhe ata shijen e vetë të muzikës. Sam Thomason është një DJ që është një DJ me emër bëtëror. Të më thonë që do të performoj muzikë, muzika ti është EDM, është muzikë e festivaleve, ku të rinët kanë mundësi për me këty, mi largu të gjitha brengat, streset e punës e kështu me radhë. Për ndryshe, është edhe një DJ që është në rritje si për bëhet fjallë për Ali Kuru, është turk, që tashmë në botën e muzikës elektronike ka fillu që të merë për masat gjigante dhe kjo ideal, përshkak se po thirët në për festivalit të ndryshme të botës, por që besoj që kjo është një stil i zhandrit elektro-orientale pikresht që lidhet me plazhën. Sepse ambienti në open air të cilën jemi në plazhë. Ure që moti të jeti mirë, se satë në shpër një maj, bjeshi. Po, jo, e kemi shiku motin, moti është edhe maj mirë se i vitit kalum. Sepse e majnë men që vitin e kalum, kërë kam qenë mësafer në tribunë emision të mëngjezit, ka qenë shumë ftoft edhe këtë u frikësajshin se a dhe ndodhë, a dhe ndodhë dhe koas, por koa u konë e mirë, në kamungu pak djeli, por që si vjetë, djeli këmë konë prezent bashkë me neve.
Do të ketë pra shumë risi dhe shumë neja të mira. Atëherë, në fakt, organizimin a e bëni në bazë dhe të kërkesave gjitho vetë duke ushtuar në shta edhe shia duke ndryshuar dhe ndë një kërkes e klienteve, pse nuk pe bëni edhe këtë edhe këtë, a e i meni parasysh edhe këto? Po, normal, sepse ne gjithmonë flasim edhe me klientë. Klientë janë si mund konë në shpitëne, në kafeterin bambu, edhe për këtë arsye, dhe më thonë, kena shumë një loj lirije në të shprehu, nëse më thonë kështu, për njerëzit të cilët vinë aty, sepse është e sakt që përthu kjo, dikujt për shembull i ka mungu vitit kaluar diçka në Bambu My Fest, u arna ka tregu, kështë thonë, hej, që kjo nëse kështë ndodh, it's okay, ishbo, edhe tash nasi staff e marëm edhe parasysh atë mendimin e tëne edhe nëse në duket okay, atëherë e shtojmë edhe me një element tjetër që i ka mungu. Që ajo i bjen që vit mas viti, vjen do me thonë edhe bëhet festivali maj mirë, maj sofistikum, zërimi ka më konë shumë super fenomenal edhe skenat të cilën është duke ndërtu në këto momente, është si një loj harku, ku ka me konë edhe carada në altë, që edhe nëse bjen shi, atëherë nuk ka me lakë kërkën, sepse janë dikën ofër 900 metra katror që imbulojnë bajgë e mirë, shtë që edhe ata për të cilët kanë me pas vap, kanë me pas mundësi me hinë në hije. Por, Mirjet, adin që isha nëllë të muzika? Po, vish pak po flasim për këtë pjesën që i bje i bashkon një fa mënyrë të ruje shqiptare. E vërtet. Nuk ja vëtëm të Kosovës që ka qenë si trendit e jenë për shkak organizimi që e bëm bambuja dhe klientit e tyre, për da shumë maj festin po indjekin edhe vendet rajonale, kemi të Macedonisë, Shqipërisë dhe të tjera. Po, e vërtet, për shkak se që me qenë se e përmene Shqiprin, i kemi dy super DJ-e edhe nga Shqipria, është Mr. Cool, është edhe i muzikës elektronike, se po më bjamë vishmi përmenë muzikën elektronike, për tash dalë edhe të pjesa e R&B, se hip-hopit dhe muzikës trege. Mirë po, Mr. Cool është nga Shqipria, po edhe një DJ tjetër që është mjafti lezeqëm, është nga Shqipria, tiret Adicha, e ka një stil mjaftë të nekst, si do mos ato ndoshta mundem me përdor në mëngjeze, ose kur fillon dita me djel, që tjeta e muzika e letë, njerës ku kanë mundësi mu orientu të shanku, mi marë pyjet e preferume, një vjerë do këmishat, barda, gjona, flat. Ose do me, ose me dizajnë, po, për ndryshe, sa i përket DJ-jave tjerë, ka me qenë edhe treshja e fanshme që nuk nalë duke që muzikë në qytetin e Prishtinës, bëhet fjallë për DJ PM, DJ Geek dhe DJ Dax. Pjesa tjetër e DJ-ave do tjetë DJ Isne, do tjetë DJ Eskoman, janë shumë DJ që në këto momente do nami ledzu, përshkak se një zetë është DJ Mimi, që është një DJ shumë i mirë, është Joni, është nga Vushtria, DJ Banks, pastaj edhe do tjetë njeri kryesor, njeri mikrofonit. Arjan Henci, i cili vitin e kalium, besom që... Basadorja. Po, besom që kur e merke mikrofonin, se është shumë mirë, dhe në thonë, kur kiti loft njerëzve në festival, me pas një orientus të festivalit. Arjan Henci e ka që të trip shumë të mirë. E ka aftësi. Aftësi, muna me qujtë, edhe aftësi për me ebë dashni. Edhe kur ishisha shumë tri që ishin në skenë edhe Ari, dhe me thonë me mikrofonin ti që ma gjekë, krije ke atmosferi, shti ke durët, mi që unë naltë, rinia ke të kesh, dhe me thonë muzika në qelën e shtatë, dhe me thonë, për mu u konë një pej viteve ma të sukseshme të My Festit viti kalumë, por që si vjetë pritët definitive. Ne që është edhe djetore. Une, edhe një problem tjetër që mund të akinë është edhe organizimi transportit, për asat e cilë nuk ka makina të vetat personale, mund të jenë të organizuar me shuk dhe shuqe, po ashtë edhe si herave të kaluara që ka pasur autobus? Po, jo, adin pjesën e autobusave nuk e kemi marë përsipër, për shkak se tash e dim që okej, është një pjesë e njerëzve të cilët ndoshta nuk kanë vetura, por shumica që vinë në Bambu My Fest janë që vinë me vetura personale, por edhe që organizohen në mënyrë shoqënore edhe e marrin një kombi bus ose whatever, ose mundën me marrë biletën e autobusit që është linja normale, Prishtinë-Ulqen. Tjetër që apë du me cek është që në këtë festival kam e pas edhe animacion, ku është një grup që kam më përkujdes që sigurisht ti argëtoj edhe njerës që vinë aty, do t'ket fire show, do t'ken vajzat
cilat do të kthejnë belly dance mënyrat e tyre atraktive, për shkak se me qenë se është edhe viti 10, atëherë do të më bëjë diçka më speciale. Përndryshe, sa i përket gjërave tjera, është që kam më pas sport. Kam më pas sport ku njerëz kanë më pas mundësi me lutë voleybol, kam më pas mundësi me lutë futboll, më tjetër është që do të ketë mundësi të shfrytëzojnë edhe qendrën e spa, që është të hotelit Otrant, që e ka një bagi që tash kanë bëjë investime, e sidomos të villat që i kanë ndrejsh, të më tonë i kanë ndrejsh edhe i kanë... A periuda shumë e shkurt me gjithë të aktivitete, veç 4 ditë? Është veç 4 ditë, po, është 4 ditë, po, për vitit kalumë të marë parasysh mi ditë që kom qenë pjesë, aty edhe e di që ka fluturu koha, edhe kalon koha shumë shpejt. Po shihet mirë për të rikthyer sërish, e thotë. Po, një prej DJ-ave që un e kam kështu më favorit, që e duan personalisht edhe në Prishtinë, shpesh ndosht i bjen me lansu, është Secret 47, që do të jetë bashkë me Soldier Groovy. Groovy Soldier do të lansojë muzikë elektronike, po të cilën do të kombinojë me drums, me tupana, me gitar, që të jetë një ambient sa më i këndshëm për gjithë ata që do të na vinë në Bamboo My Fest, që do ndodhë me datën 27 deri me datën 1 prill. Veç edhe një detaj, pa. Nëse kena ko, pa. Se përket dhomave të hotelit, tashmë janë zonë gjitha, por kanë bedur disa dhoma të vilave, këto vilave të cilat janë renovu, edhe tashmë... Edhe këtë pjesën, me një përgjësi, do thonë nëse dëshiron dikush të kitë, nëse e ollen juve akomodimin, po, sepse, ja bani zgjitja? Po tash ata të cilët nuk kanë mundësi për shembull në ardhë në Trant, për shkak se dihet se tashmë është kërkesa shumë e madhe e dhomave. Do të ketë aty përreth që sigurisht që do dalin edhe njerëz tjerë që t'i akomodojnë dhe t'i, ose të paktën t'i orientojnë, sepse nuk kemi dashur të mi jetë të marrim përsipër edhe vende të tjera për me flight, për shkak se nëse ti e kishe rezervuar atëherë edhe ishe shku me flight edhe të kishe dalë Marimong, atëherë më kishe gjujt mu, kishe thonë që më ki rezervu këtë do... Me Marimonga. Me Marimonga. Mas mari, mas trojeni, mas te. E gjithë kjo, do me thonë për gjithë ata të ri, të cilët i kanë kushtet, në rallë parë, edhe dojnë me bo diçka ma interesant për vetën e tëne dhe për shusninë e tëne, i ftoj me ardhe në Bamboo My Fest në Ulqin, që ndodhë me datën 27 prill, deri me datën 1 maj, ka me konë një jo relaksim, po diçka e bukur në jetën e tyre që ndoshta shumica njerëzve do ta shkruajnë edhe në ditarin e tyre personal sekret që e mojnë në kauç. Mos premto shumë se. Jo, a dim se vitin e kaluar i rjet që shtu kum dal edhe kum fol në tribuna. Gjitha këto që jam të i fol edhe në këto momente, edhe kur e kum kry muhabetin edhe tash po ma bën, ej, që shumë edhe tonë ato premtimi edhe po i thash, po sigurisht se kur të vinë, po si, ku i thash poveq, kur ka nërë njërës të atje mi rjetë, busqesh atyne, atëherë në ka kalon me kuptu që, ue, pas ku më bëhë diqka. Edhe kështu që du mi falenderu gjitha ta, tu marë parasysh për pastrusit, e deri të Arjan Henci, një ekipe gjigante që kemi, du mi falenderu për vitin e kalion, por edhe këtë vit, që do të abo një angazhim që t'i knaqin njërës, sepse tashmë dihet që është një super festival. Urojmë do na tash me planifiku pushimin, me kështu nëse kam për atë ditë. Okej, më tregova më herët që i ke dy super bukurosha, edhe e keni ambient shumë të këndshëm, nëse vjen edhe ti me burrin aty, edhe i keni lodrat për fëmijë që do të përkujdesen edhe animacioni i fëmijëve, që për shembull në këtë rast mund të më johë gojë fëmijët për jashtë 2-3 orë, për jashtë 2-3 orë të më nësh me shkumë me burrin me kësi. Oh je. Ideja shumë e mirë. Edhe zgjedhje e mirë për ne prindërit. Po po. Falënderit shumë. Një ditë. Besoj që shihemi atje ose këtu ku do të qoftë, po me të thatë punë të marr, se e di që kemi qenë yeah. punë tash mas emisionit. Po. Yeah. Falënderit shumë ty Tribuna Channel. Shpresoj që edhe juve si televizion të jetë së mbara, edhe pse jeni në rrugën bashkë, kështu që falënderit shumë. Ndoshta do të shihemi atje. Besoj që po. Shihemi. Faleminderit shumë edhe njëherë. Të nderuar shikues, vazhdojmë tutje me një material jo, por me disa materiale nga shëndetësia.